Shteti islamik ISIS është akuzuar për masakrimin e qindra njerëzve në Irak dhe Siri. Një grupi drejtave të njerëzve ka thënë më mbrëm se 700 pjesëtar të një fisi janë vrarë në krainën lindore të Siris, dhe i e zor gjatë dy javëve. Në Irak zyrtarët kanë thënë se spaku 80 burra jezidi janë vrarë në një fshat të krainës Nineve, më 15 gusht, ndërsa gra dhe janë marrë peng. Ndërkohë forcat kurde të përkrahura nga sulmet ajrore amerikane kanë lanchuar një sulm rreth së Mosulit në veri të Irakut, i cili mbahet në kontroll nga militantët prej 7 gushtit. Penda furnizohet me energji elektrike një pjesë të madhe të rajonit, por ka rëndësi të madhe edhe për bujqësinë. Militantët e shtetit islamik kanë marrë në kontroll pjesë e madhe të Sirisë dhe Irakut, që nga koha kur kanë nisur ofensivën e tyre në, në muajin qershor.